يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، اللهم ذو جلالة الأندروي ركميرا بتيش ده بروي أتا أدروي محت أما دروي أتي فالمي برت بريم قربان ati lutemi dhe nuk i bëmi shirk në jetën e kësaj bote. Dërgojmë salavatet më të mira që Zoti na ka mësuar ndaj pejgamberit tij Muhammed alayhi salatu wassalam, ndaj krijesës më të bukur që Zoti e krijoi dhe ecim mbi rruzullin tokësor. Pastaj mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Për lëzën besimtar, Allahu xhela xhelaluhu nga kategoria që quhet njeriu, pas pejgamberve ti nuk ka ngrit dik, nuk e ka lartësuar më shumë se sa njerëz të dijes, se sa dietar. Allahu xhela xhelaluhu pikërisht për ta thotë inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Kur Allahu fol për këtë kategori të njerëzve, për njerëzit të cilët kanë dije, për njerëzit të cilët jetën e tyre ja kushtojnë dijes, Allahu thotë me të vërtetë Zotin hak ja kanë frikën vetëm dietarët. Pra mbi rruzullin tokësor nuk ka dikush pas pejgamberëve të Allahut xhele xhelaluhu që ja ka pas frikën dhe ja ka frikën më shumë se sa njerëzit e dinë. Pastaj Allahu xhele xhelaluhu thotë hel yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. A janë të barabartë ata të cilët dinë dhe ata të cilët nuk dinë? Dhe shumë ajete tjera të cilat Allahu xhele xhelaluhu flet për vlerën, pozitën e dietarit tek Allahu xhele xhelaluhu. Dietarët në tokë janë sikurse yjet në qiell. Allahu i ka krijuar yjet në qiell për të zbukuruar qiellin, pastaj për të orientuar me ta njerëzit kur kanë nevojë, dhe Allahu i ka bërë yjet që të gjujnë djalit që i kanë të mallkuar. Sikur se pra yjet që janë në qiell dhe e luajnë këtë funksion, e luajnë edhe dietarët në tokë. Ata janë bukuria në këtë dunja. Me ta njerëzit orientohen, sepse ata janë pikërisht që mësojnë njerëzve se çka është e mirë dhe e keqe. Ata janë mësojnë njerëzve se çfarë është udhëzimi, duke i larguar ata nga humbja dhe lagjitja. Ata janë mësojnë njerëzit halalin, duke i larguar ata nga haramet e kështu me radhë. Pra janë orientim për njerëzimin mbi rrugën tokësor dhe nuk ka dyshim se dietarët janë edhe gjujtës, janë shtiza të forta kundër djallit dhe kundër njerëzve të li mbi sipërfaqen e situatës. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit e dashur tek Allahu janë ata kur ju i shihni ata ja përfitojnë Allah. E kush mundet me qenë me i dashur tek Zoti se sa njerëzit e dijes? Ibn Qayyim rahimullahu ky dietar i madh thot, çdo lavdat që njeriu e ka marrë në Kur'an është nga frytet e diturisë. Dhe çdo përulje dhe nënshmim që ju është bërë njeriu në Kur'an është si shkak, si rezultat i gjehlit i ignorancës së tij. E dietarët janë ata të cilët pra kanë dije dhe me dijen e tyre punojnë në rrugën e saj. Allahu xhela xhelalu i ka lartësuar dietarët dhe i ka zbukuruar me ta, me këtë dije pra i ka zbukuruar ata, saqë njerëzit ndrojnë vetëm kur e ndëgjojnë zërin e një dietarit e shë andër që një ditë shkan të ullët para ti, e leje më që dikush dhe të ndërën të prejkë dorën e ti për shëndet, apo
qëndroj ma gjatë, sepse ata janë yjet në tokë që Zoti e ka zbukuruar tokën me ta. Djetarët janë ata të cilët kur ne i shohme, ata na përkujtojnë Allahun. Kur ne i dëgjojmë, ata në këshillat tyre, ne do të afrohemi tek Allahu Xhelle Xhelaluhu më shumë. Djetarët janë ata që në përmes tyre ne e njohmi halalin nga harami, të vërtetën nga e kota, e njohmi të mirën nga e keqja. Pasta e njohmi sunetin nga bidati. 500 në detë bëjnë doa për djetarët. Pasta jeta e tyre është pasuri për një popull, për një shoqëri, ndërsa vdekja e djetarët është musibet për një popull. Si mos dihet kështu kur vdes djetarë, njerëzit të drejtohen nga ignorancë. Do të shkojnë, do të pyesin ata. Pastaj ata do ta humbin veten dhe do ta humbin gjithë njerëzimin. Rujtja e gjuhës ka shi djetarëve nuk ka dyshim se ne jemi thirrës si besimtarë që humbin gjuhët tona, ka shi tyre, sepse ata janë njerëzit më të veçantë që Zoti do të thotë për ju dhe Zoti i ruan do të thotë me mëshirën e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është prej nesh ai i cili nuk e njeh hakun e dietarit. Imam Ahmedi thot, fjala e keqe për dietarin është prej gjunave të mëdha. Dhe vazhdon ku thot se mishi i dietarit është i hemuar, ai i cili e nuhat këtë mish smurët, ai i cili e han këtë mish do të vdes. Pastaj shumë hadithe tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka rëshi diturisë, na ka treguar edhe për vlerën që kanë dietarët në fenë Allah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu nuk e ngre diturinë, dijen duke e marë atë nga njerëzit, por atë e merë duke i marë dietarët. Pra, kur vdesin dietarët, shkon edhe dija së bashku me ta. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dietarët janë trashëgimtarë të profetëve. E profetët Zotit nuk lanë trashëgimi diçka tjetër pos diturisë. Ata nuk lanë as dinar, as dirhem. Kush e merë atë, pra diturinë, ai ka marë mirësi të pa krahasueshme në këtë jetë. Pastaj, thot Sejdi ibn Xhubejr, Allahu mëshiroft, se shenja e shkatrimit të njerëzve me një shoqëri janë kur ata, kur atyre u vdes dietari apo dietar. Thot Hasan al-Basri, e tërë dunjaja është nërsirë përveç shtëpimeve dietare. Dhe shumë hadithe tjera, të cilët neve na tregon për njerëzit e vijës dhe rolin e tyre në shoqëri. Nuk ka dyshim se do shoqëria jonë, si një shoqëri, si një pjesë e këtij karavanit të madh, pra të këtij umeti, çdo herë në kaluam ka pas njerëz të vijës të cilët ata janë shkaktarë. Pas Allahu xhele xhelaluhu që ne sot e gëzojmë të drejtën për me qenë pra pjesë të këtij karavani. Sepse kjo fe nuk ruhet të thotë me diçka tjetër, më mirë se sa ruhet me elm. Hoxhallarët tonë të cilët kanë vdekë, të thotë, kanë qenë pjesë e këtij karavani, të cilët me dijen e tyre të thotë e kanë ruajtur fejën me shekuj në këtë troje. Por shtohet pyetja drullës dhe besimtar, a jemi na ata të cilët do thotë për edhimi hakun e dietarëve apo jo? A jemi na ata të cilët po respektoni apo jo? Dietarët sot, hoxhallarët në këtë vend janë të sulmuar më shumë ti prej dy kategorive të njerëzve. Janë të sulmuar nga një kategori e njerëzve të cilët janë nga pjesë të muslimanëve, por nga ignoranca e tyre do thotë ata do thotë e përdosin gjuhën e tyre duke folë keq për ta, duke folë pa dije kundër tyre, duke i përmirësuar, duke i bërë shpirtje kështu më radhë. Kjo është do thotë nga vetë muslimanët. Dhe pastaj kategoria e dytë, që sot më shumë të janë sulmuar dietarët e këtij vendi o xhallar, janë nga njerëz ignorantë, të cilët do thotë janë përveç që janë larg fesë, ata do thotë me shkrimet, me gjuhën e tyre, urrejtjen që kanë ndaj o xhallarëve do thotë çdo ditë i sulmon. Dhe sistemet si duket do thotë kjo dynja qenë ka do thotë e njëjtë. Ajo që ka qenë do thotë dikur, sot, pastaj do të jetë, vetëm metoda, vetëm do thotë zbukurohet me diçka, hec për para, po thejti, brumi sa jenë. A që farë për komunizmi, do thotë, në vite, mbi këtë vend sot e lumë në dikush. Vetëm sepse ky është një komunist, i cili zemën pra e ka të komunizmi, ndërsa hejtë në shqitët se është një demokrat, një njëri i cili tirë në tolerancë, kështu më ra, por vërtet këta janë, do thotë, pjela e komunizmi, do thotë, që kanë vejtë në këto vend.
këta janë ata pjunët që ende të thot kanë bedë, pa u zhdup të thot kur, kur folim të thot kundër gjallale. Në këtë vend të thot kemi prit qdo gjallë, ndështa pjesa madhe jone jemi gjvinu, me qashe të thot me rjedha që shkoj, por nuk kemi mëndu të thot që një dit kjo vend të thot i bërgos njerëzit më dishëm që ka kjo vend, njerëzit më të ndershëm dhe njerëzit të cilët më shumë ti ka kontribu për të vend. Ju e di që sot të thot e sot dit jetë mushëm, dështa dikush të fajtohet me mu, dështa dikush mu me mëndu se mire kanë, se la ta të më kohën aty, dështa dikush të thot me ndonë se vërtet ata kanë bërë diqka, dhe rrugë dozër besitar. Këta gjallarë të cilët sot dhe sot dit të thot janë në përgojat e medjave, jë njerëzit të thot më në ndikim vendin tonë, jë njerëzit të thot më të aftë dhe më dishëm që ka të thot kë vend, dhe thot që jetën e tyja kan kushtu dijes, jetën e tyja kan kushtu këti popli, sepse nuk flas nga emocionet, se nuk jam njëri të thot që i lo që emocionet mu me më heqë, por unë i u heqë ato, por folit të thot me plët përgjësin dime, sepse i njam, jam kolegët me, jam më gjallartë me, marë dijen për tyre, konsultohen me ta. Ata janë shkaktarë të thot që unë sot jam para jush, sepse ata kanë kontribu që ne t'jemi të thot sot këto. Aqësa unë të thot që dy vite e gjysë, nëse dikë për juve të thot, ju këmësu që të urejni dikon, që dini të thot vjedhni pasurin e dikuj, që të bëni terror, të bëni terrorista, të bëni ekstremista, që shkoni të luftoni në për luftat të ndryshme, nëse unë ju këmë thonë juve dikuj, atëherë qa që ta i kanë thonë dikuj tjetër. Por është një loj të thot një loj, një seher të thot, i disa shtrigave të mbrendshme dhe të jashme të thot, që me dështimin e tyre, të thot, me punët e tyre që nuk mundën me qitë në skype, kanë gjithë, të thot, një kategori më të burt, që janë ata janë, të thot, ne musliman të jemi. Por ka dashtë Allahu, të thot, që maturia, dija jonë, i ka bëtë, të thot, që atë kurtha të të prishën shumë shpejt. Por jo i në thiru, të thot, që të besënit, të thot, besënit hoxhallarët e juve, sëpse me këtë po dojnë me prish imazhin e tyre. Po dojnë të thëtë që njerëzit, besimtarët, babalarët, gjithë të thëtë familjarët e tonë që të shojnë, dhe dita ditës të thëtë të rritë pengohën të thëtë që mos të vinë, të thëtë në gjenë. Unë e di të thëtë se ka prindë të cilët janë kësaj lagje, të shojnë për fëmijët e vetë që vinë gjenë dhe falë pas mejnë. Mendojnë të thëtë se onë mos për mësaj, mos për mësaj. Si rezultat i këti aksioni, si rezultat i kësaj lufte të thëtë që është duke u bë, nda islamit pastaj të thot njerëzit shfrydzohën të thot si pretekst. Por, bindu një se ata janë të pafajshëm, jënë duke omajt padrejsisht, jënë duke omajt nga njerëz, nga individ, jo nga institucione, sepse ne, të thot ju e dini se nuk kemi institucione kredibile për momentit të thot, por jënë duke omajt nga njerëz, nga qarqët të caktume, të cilët podojnë të thot me bodi stabilizimin e këti vendin, sot të thot kanë dhirë dikush në për gazeta ka shumë që duhet me da një protesta e kështu më ra, por ne të thot nuk mund me në nështru. Nuk mund të thot me në nështru dhe me në bëgë si kurtha që ne dalmi në protesta, ne i fëtare të thot dalmi në protesta dhe ne se të thot ne dhe të në vendosin komandën si të të poplën në qafë. Dhe të në thot, ja këta njerës që po falen, këta janë dhe të thot si shkaktari dështimin pëse s'po pohët që veria, sepse ne jena të umarë me këta e nuk jena mujt me bo shtetin e kështu marë. Por pëse që ne jena me të vetishëm dhe pësoj të thët njuve, pasta ju jeni ambasadorët e kësaj gjamije të cilët e përcëllë një mesajët dhe thët të mirat e njës, dhe batën e mjohësi dhe i hekni ato dyshime dhe ato miza që dikush po mundohet më mbjerë të njës. E lu salam që dhe që ta me hu që të na falë neve juve dhe që të presimtarët, dhe lës Allah në Gjellaluhu që sot një avë dhe gjallarë tonë në parë mëmbera të tyre, sepse ata mëmbera i presin dhe ata mëmbera i shohën vetëm në presencën të tyre.